Në janar të 2020-ës, Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit dhe Ansambli Popullor shpalli konkurs të hapur përmes një thirrje publike për dizajnimin e logos së re të këtij institucioni. Në faqen zyrtare të këtij institucioni dhe të Ministrisë së Kulturës u publikuan dhe kriteret për logot dhe afatin e konkursit që përfundonte në datë 24 shkurt të 2020-ës. Por ndonse prej dhjetorit të vitit 2020 Opera promovon të gjitha aktivitetet online me logon e re, ende nuk ka shpallur zyrtarisht emrin e studios apo të fituesit të konkursit, juris që ka përzgjedhur dhe informacionin se çfarë përfaqëson kjo logo për institucionin. Megjithatë, në rrjetet sociale artistët kanë denoncuar se logoja e re e Teatrit të Operës është një plagjatur e vjedhur nga sitet ndërkombëtare. Denoncim ky ngritur fillimisht nga artisti arteve pamore Artiani Sofi. Për këtë situatë ka reaguar edhe Ministria e Kulturës, e cila shprehet se jam vënë në dieni nga rrjetet sociale, nuk kam pasur në mënyrë zyrtare një ankesë të tillë drejtuar në tavolinën time. Po është një lajm që e mora sot në mëngjes, i cili patjetër duhet verifikuar dhe mënyra më e mirë për ta verifikuar është gjithmonë, ne them gjithmonë, është për t'u drejtuar zyrtarisht. Ky konkurs po ka shkryer në fillim të vitit që shkoi, është totalisht nën administrimin e Teatrit të Operës dhe Baletit. Patjetër përpara një, po themi, një kërkese zyrtare do duhet të ngrej një komision të posaçëm, po themi, për ta shqyrtuar dhe për ta parë se sa është realisht ajo çfarë sot ka dalë në për lajme dhe të gjithë ecurinë, të gjithë pjesëmarrjeve në konkurs etj. Kështu që është një çështje që ende do më duhet të kemë më shumë informacione për gjykimin tim. Deri më tani, Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit nuk ka reaguar zyrtarisht, ndërsa fituesi logos, sipas të dhënave të publikuara në faqen e këtij institucioni, është vlerësuar me 18 milion lekë.